Tani neve kemi hyrën nga njëra dalje në drejtim të Voskopojës, po kalojmë në daljen tjetër. Ja, si që shikoni, janë shkatruar, janë munduar të vjedhin tullat, e kurat i kanë vjedhur. Po, muret dhe kablot i kanë vjedhur. Do dalim në një dalje të dytë, po në kraun e Voskopojës, është dhe një dalje tjetër e fshetë në kraun e Shqipëskës. Ja, dhomë tjetër, do të shikojmë dhe atë. Ka shumë dhoma, pambarim. Akoma nuk kemi vizituar asë një të katër të ne dhomave. Po kjo, struktura e dhomës ka qënë e ideuar kështu? Dre parte, dhomat vogle, janë edhe dhomat e spitalit civil, kështu janë të vogle, ja. Kjo shkoj saj madhe shke dhomë, ja, këtu ka patër më shumë i grasi, eshtë nëzirë. Ka të mdha, si pas reparteve. Tani këtu, si që shikoni një dalje tjetër këtu, dera kryesore e pejkuri, dere 2, dere 3, pa filloj një ty një në përdhoma, 3 dyrë të blinduara, që në qëse armiku apë të dyrën dherën e parë, të vënojshën e dyta, të vënojshën e treta, të kishin mundësi personeli, edhe gjitha ta kishin këtu, të dilin nga një dalje tjetër e fshet nga krau i Shqipëskës. Është një dalje tjetër e fshet, që dovim të vizitojmë tani bashkë, të siguruar atë gjitha. Pas atyre tre dyereve, kjo rruga ku na çon? Kjo tani është një dalje tjetër e fshet në krahun të kundërt me dy dalje të fshetat Voskopojës për nga krahu i Shqipëskës. Këtu ka edhe 10 dhoma, 12 të tjera më të mëdhaja, që në rast se armiku do zinte dy daljet nga krahu i Voskopojës, atëherë të gjithë personeli dhe çkiste këtu njerëz do dilin nga një dalje tjetër nga Shqipëska, nga një fshat tjetër që është larg nga daljet e para. Si njoftoheshin, domethënë në rast rreziku? Personele. E po, ishin me radio, me gjithë ushtria, si që kishte ato Radio Marse dhe Radio Dhense, që armiku në Sulmovje, se njërën tjetër i dinë, njoftimet i benin ata, me radio ushtria. I kishte, si që ka radio lokacionet. Ushtar kishte vetëm të dera hyrëse që ne erdhëm? Po, edhe në perimetrin rresus të spitalin, në e larkësia në e qezëma, rrëse e rotu nga gjithanët, nuk të linë të afrojsh asë një banorit të zonës. Këtu tani jemi në një zonë shumë të madhe, nga më të mëdhajt, që mund të këtë qenë kirurgi, ose stomatologia, ose njëre part tjetër i spitalit të Korçës, nuk dihet, po që janë 30 dhoma dhe si pas reparteve, doktorët, si pas profesionit që bani në Korçë, vinin dhe kësu, 10 ditë dy javë, banin nga dishmirit të gjitha veglat, si pas profesionit që kishin doktorët, e zbatoni dhe këtu, që spitalit ishte në nga dishmëri numër 1, me shpërstimin e lufës të ishte funksional. Ti qka deri më tani nuk kam vërre ujësjelës, ujë. Uja vinte me pompa që nga ajo qezme që ja të regova, unë për këto kanalet që i kanë vjedhur ato ekurat, atë shud do të vinte uja. Detrimisht në sasit kufizuar tani jo të lashin edhe uja do ishte kufizuar, rast lufte, në rast lufte gjitha kushtet janë të vështira. Se në rast e operacioni, gjëja me do mos doshme përveç miteve dhe i qenë. E kishin ujën dhe kishin logaritur ujën me pompa, nga ajo burimi nga ajo qezme që pam neve atje. Dhe ishin nën tokë? Nën tokë, janë, po i kanë vidhur ato skarë, ato janë shkatruar kanalet, i kanë vidhur, kanë marë ekurat, kanë marë kablot, kanë marë tubot, të gjithë. Banorës, kanë ngellur vetëm të gjera që nuk mund t'i marrin do t'me. Kanë ngellur dhe janë dhe t'pa pastra të një duen. Për t'a bërë një gujtë turistike, duen pastruar, duen lyër, duen vend drita, duen bërë shumë gjera. Një vazhëm të këtesh me mi rruga. Asaj që hymë nuk ka? Në tjetër, tani do dalim një dalje tjetër. Tre dalje e. Kjo të qënë tani jemi në fund? Në një dalje tjetër në kraun në kundër me Voskopoj në i fshat tjetër në Shqipës, si që thash. Ja një zonë tjetër që ka shërbës për një repartë. Të ndara, i kishën të ndara, me etiketa repartet e spitalit. Si pas domave. Edhe dentist, kishtë edhe dentist. Edhe dentistët vinin e benin këtu, që mbalin nga dishmëri veglat, shikoj. Kjo është porta dalse, du më thënë, këtu përfundoj dhomat? Po, këtu është një yrije, një dalje e fshetër në kratë kundër me fshatin Voskopojës, dy yrije dhe dalje që nga anë e Voskopojës,
kjo është nga ana e fshatit Shqipës, e fshatit. Nëse e përsërita edhe një tjetër, nëse armiku do arrinte të kapte dy porta tyrëse nga krahu i Voskopojës, atëherë gjithë personeli dhe që ishin brenda do të dilnin nga krahu i Shqipës për të shpëtuar jetën, dhe kjo është një dalje tjetër e fshatit që në të kundërt me Voskopojën. Gjithë që shikoni. Ja mund ta shikojmë. Ullë kokën, ullë kokën. Tu tani ku duket edhe kanali që sillte ujin edhe korrentin, se korrenti vinte nga të tre, nga dy yrjet, daljet dhe që këte. Që çfarëdo që të bënte armiku të bllokonte njërin yrje daljet, ishin dhe dy tjera funksionale, që mos dorëzoheshe spitali, të ngelte pa ujë, pa drita. Si që shikoni është jashtë zakonisht e fshetë, shikoje, nuk duket fare, as avion, nuk arin avioni ta shikoj do të të dalje ka i të fshetë, se e shumë e fshetë. Edhe portat ishin të blinduara pe ekuri, ja ku ka ngelur, shiko, ekuri, betoni, akoma, janë vjedhur tani, për skrap, po vendi duket i portës të gjitha. Në momente që mjekët do të tentonin të aratiseshin, le të themi nga rreziku, kishte dikush që i priste në këtë dalje? Ushtarët. Rrethe për qark? Jo të aratisin, po të shpëtonin. Në qo se do shpëdhen dhe lufta. I thonë nga në dhita dhe këte ka kaluar 34 vjetë, është degraduar, rrugët, janë degurët, kanë rënë, tëra janë degraduar. Se mirë mban me njeri, që të abesh gujtë turistike sot, do go gjapur, të pastrohet, të lyhet me bojtë bardhë, të vijen drita, që të ndizet shenjat, të regu se njërën tjetërën, që të bëhet e aksesushme nga turistet, është një gujtë. Mund të abesh një në këtë itinerari në Voskopojë Shqipëske të shikojnë dhe këtë spitali. Përveç dhomave që janë të dukshme dhe eksistente akoma, çfarë gjurmë mund të tregohet tjetër për të? Për këtë këtu, për këtë spitalin? Që të duam të akthejmë gujtë. Si ishtë që ka qenë spital në që se do njiste lufta, edhe asë gjithë tjetër, tashi gjithë veglat ato s'ka ma asë gjithë brenda. Nuk ka asë i fotografi që e dëshmon këto? E ushtria ka, por unë nuk mund të kemë dhe banorë s'kanë, se ishte sekret ushtarak, së të linde një rifuqe brenda, po detyrimisht komanda e ushtrisë i ka, duhet i ketë këto të dhena, dhe fotografi dhe të gjitha, dhe filmime duhet ketë ushtria. Po banorët nuk i dinin këto gjera, se nuk të linde njëri, ishte zonë ndaluar repsisht i afrojshë. Po më bëjë përshtypje këto dy vrimat cep më cep të dhomës, për qa mu të kenë shërbyrë? Këto janë vrimat e ajerimit, në qëse do të mbyllëshin dyrë dhe beshe një mbyllje hermetike, të trimisht do mungon të ajeri, me kalimin e orëve do rëndojshe, atëre gjitha këto janë vrimat e ajerimit që do punonin kompresorët, që do pomponin ajer të pastër nga jashtë, dhe ka dhe tubo që dalin lartë, që të dalë ajeri i pistë që këtu, të dalë në natyrë dhe të vijë ajri pastër. Çdo dhomë ka qenë me dyer të blinduar, të gjitha dhomat dhe brenda? Me dyer të blinduar, me dyer ekuri, kanë qenë të gjitha dhomat, të gjitha patanxhinë i kanë vjedhur, nuk ka me. Si ishtë kanë ngelur vendet e dyerve. Po që kanë qenë tamam gjendje punë e dhoma spitali, tamam. Mbylleshin tamam, vegla të rinin në gjendje të pastër, guzhina jashtë që do ushqeshin, të gjithë. Pse gjitha dhomat janë në krahun e djathtë dhe ky harku në këtë formë? Harku është në këtë formë nga krahu i dhomave, gjithmonë harku është më i lartë që të dhomat ishin më të larta dhe të marrë edhe portën që mos zer koka. Nësa këteja është me ullë, rreth 2 metrë, këte është 2 metra i gjysëm, 2.60. Pra nda janë gjitha në indretim për të kursuje edhe punë, jo një këte një andeja, dhe pasaj do të dyrëshin të benin të lartër edhe tunelin në dy kratë. E kanë bërë më të lartë nga njeri kra, nga krau i dhomave shmi lartë, që të ynje lirisht në për dyrët e dhomave. Pra nda ishë bërë dhe për kursim shpenzime, shforca, shë energjisht në gjitha me rrasë. Për këtë arsyesht, nga njeri kra në gjithë më në dhomatë. Këto tani si që koni këtu, ka patur i grasi këtu edhe uj nga lartë, e ka filluar të pikoj dhe po formojnë stalaktitet. Shikojni, që formojnë në përshpela, ja dhe këtu. Edhe poshtë stalakmitet, ati ku bie uj me përberje guri gërqelor, është
stalagmitet dhe stalaktitet, shikojnë si po formojnë. Me kalimin e viteve, që ose nuk i prish njeri, ja, përshamu nuk i trazon njeri, madhohen të mund bendet të mdhajës që janë përsh këto shpelat. Këshu formojnë stalaktitet dhe stalagmitet, ja dhe këtu po bëjnë. Tani janë munduar të marrin edhe tullat, se dyert edhe ekurat dhe kablot i kanë marrë. E vetëmja gjë që ka ngelur janë tullat, mirë po ushtria ka përdorë një beton qimento të cilësisë lartë, edhe tullat syen dhe nuk dalin të plota, kështu që nuk ja vlen të nxjerrin se syen dhe nuk marrin gjë. Pak, janë munduar pak të marrin, por nuk ja kanë arritur dot qëllimin dhe nuk besoj se do t'i marrin se nuk dalin. Është qimento është shumë e fortë që ka përdorë ushtria. Tani këtu jemi në yri ose në dalje, ku futëm në spitali në rast lufte. Tani, kjo relikë e komunizmit mund të shërbej thjesht për të sjellë turistë, për të treguar historinë e komunizmit dhe deri ku arrinte komunizmi, çfarë ndërtonte, thjesht nga ideja se do na sulmonin dhe do pushtonin në Shqipërinë. Kjo mund të bëhet një guidë për turistike, po do goxha punë, do markuar, do shënuar rruga, do pastruar rruga, do bërë një rrugë afërsisht e kalushme, do pastruar brenda këto dhoma, duhen pastruar të gjitha nga mbeturinat, nga ato të gjitha, duhen lyer me bojë dhe duhen vend disa drita që të jetë e aksesueshme dhe e vizitueshme nga vizitorët, mbasi është një destinacion shumë i mirë turistik. Mirë po do një punë të mirë dhe disa argjime, disa që mund t'i bëj bashkia ose se ku da di unë, shoqate turizmit, dhe një donacion. Letë shpresojmë që në të ardhmen do të bëj një destinacion turistik edhe ky spital i Korçës në rast lufte. Unë tani posuaj se këtë itinerare bëj me turistë kush janë të interesuar, 3-4 herë në vit, si pas turistëve, kush e pëlqen historiku në Voskopojës dhe këto të shikoj reliket e komunizmit, mile edhe me tua janë futur disa herë këtu në këtë spital, që ja u kam treguar. Edhe me sa ka mundësi do të bëjë rrugën, për shembull mund të apastroj dhe vetun, që të bëhet aksesueshme dhe e kalueshme nga ferrat, nga këto kulprat, nga këto ithkat, edhe të bëhet një rrugë të pak në rrugën. Pasaj brenda do një punë shumë me madhe për të apastruar dhe për të vend drita edhe për të bërë një skara, kështu që mos pengohesh, mos bësh, basi kam beturina.